Allahu Rahman Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alameen, wa salatu wa salamu ala Sayyidina wa Nabijina Muhammad, wa ala alihi tayyibin tahirin wa sahbihi al-muntajabin, wa ala al-jami' al-anbiya ilahi wa al-mursaleen. Me emrin Allahu të gjithë më shirë shpinë në shqiplotit, falenderimet më të sinqerta jo për Allahun e madhruar, paqe dhe bekimet Allahu që ofshim i profeti Muhammad, bi familën e ti të pasër, bi shaktet ti të zgjedhur, dhe mbi të gjithë të dërguarit dhe profetët e Allahut. Të dashur vëllezër dhe motra, ju përshëndes të gjithë, ju përshëndet në bukurinë islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, bekimet, mirësi dhe mëshira e Allahut qofshin mbi ju. Është transmetuar nga i dashur i zemrave tona, nga vula e profetëve, profeti Muhammed sallallahu alaihi wa ali, se ka thënë: kur t'ju mbulojnë sprovat si një pjesnate e errët, atëherë përmbajuni Kur'anit, sepse ai është ndërmjetësuesi që i pranohet ndërmjetësimi, është dëshmues dhe vërtetues. Kush e vendos atë, pra Kur'anin, para atij, do ta çojë në xhennet. E kush e vendos atë pas tij, do ta çojë në xhehenem. Ai është treguesi që tregon rrugën më të mirë. Kjo thënie e të dashurit të zemrave tona, profetit Muhammed sallallahu alaihi wa ali, nxjerr në pah mallështinë e Kur'anit. Gjithashtu na fton që ne të kapemi pas Kur'anit, ta zbatojmë atë në jetën tonë të përditshme dhe ta bëjmë pra prisin tonë në këtë jetë, me qëllim që të na ndërmjetësoj, insha Allah, në jetën tjetër. Për sot, po flasim për mësimet që përmbajnë ajetet 20 dhe 21 të surës Jasijn. Ku Allahu i madhruar në këto dy ajete thot: Bismillahirrahmanirrahim, wa jaa min aqsal madinati rajulun yas'a, qala ya qaumi ittabi'u al-mursalin. Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Dhe nga skajet e qytetit erdhi një njeri duke nxituar dhe tha: o populli im, ndiqini të dërguarit, ndiqini ata që nuk kërkojnë për jush kurfar shpërblimi e që janë në rrugë të drejtë. Pra kuptimi e këtyre pa dy ajeteve shumë i qartë dhe bën thirrje për ndjekjen e mësimeve të dërguarve, profetëve të Allahut të madhruar. Në këto dy, nga këto dy ajete të begata, pra të surës Jasijn, ajeti 20 dhe 21, mësojmë si vijon. Mësimi i parë: largësia e banimit nga qyteti nuk do të thotë të jesh largë dijes. Ka patur dhe ka dietar të cilët, edhe pse banonin pra larg qyteteve, ata nuk e privuan veten e tyre nga kërkimi i dijes. Kërkimi i dijes është detyrë e çdo muslimani dhe muslimane. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wa ali ka thënë: utlubu al-ilma walau fi Sin. Kërkojeni diturinë qoftë edhe në Kin, pra për nga largësia. Largësia nuk ka të bëjë pra me pajisjen me dije. Dija është dritë, ndërsa padituria është errësirë. Mësimi i dytë: për mbrojtjen e të vërtetës nuk ka as kufi as kohë. E vërteta, e drejta, duhet të mbrohet në çdo vend dhe në çdo kohë. Mësimi i tretë: nga njëherë duhet që njeriu të lëviz i vetëm për të mbrojtur të vërtetën, pra si që veproj edhe personi që erdi nga skaji i qytetit për të thënë popullit, për të thënë pra popullit e ti që të ndjekin të dërguarit, si thot ajeti 20 për i surës Jasijn. Imam Aliu, paqja qoftë mbi të, ka thënë:
Mos u friksoni të ecni në rrugën e udhëzimit për shkak se jeni të pakt. Mësimi i katërt. Largësia nuk duhet të jetë justifikim për të mos e përkrahur të vërtetën. Por, gjithmonë e vërteta dhe e drejta duhet përkrahur, duhet thënë, duhet mbrojtur. Veçanërisht në këtë kohë ku teknologjia ka arritur pa që të afrojë të largëtën dhe nëpërmjet pra teknologjisë arrihet që të mbrohet e vërteta dhe të përhapet e vërteta dhe e drejta. Mësimi i pestë. Mbrojtja dhe përkrahja e të drejtës dhe e të vërtetës duhet bërë me vepra dhe jo vetëm me fjalë e me slogane, por duhet bërë me vepra. E vërteta, pra dhe e drejta duhet të përhapen në mesin e shoqërisë me vepra dhe jo thjesht të ngjiten apo të varen parrulla, slogane në për mure apo në për objekte të ndryshme. Por, duhet pa që kjo e vërteta dhe e drejta pa të përkrahen dhe të përhapen me vepra. Mësimi i gjashtë, mbrojtja e të vërtetës dhe e të drejtës duhet bëhet me vendosmëri, pa lëkundje, pa lëkundshmëri, pa më dyshje. Duhet bëhet me nxitim. Dhe nuk të vëtën hasë ka kohë, po hasë e kryen të tjerët. Ajo duhet bëhet me logik dhe me butësi largë ekstremizmit, largë legendave, largë bestytnive. Por, mbrojtja e të vërtetës e drejtës të bazohet pra në logik dhe në butësi. Mësimi i shtatë. Duhet të shembet muri i heshtjes me antës e vërtetës e të drejtës në një mjedis të devijuar në të cilin pra sundon padrejtësia, gënjeshtra, trillimi, hipokrizia, mashtrimi, me qëllim që të mbrohet e vërteta dhe e drejta dhe të përhapen në mesin pra e ti mjedisit të devijuar. Mësimi i tetë, sinceriteti në thirrje, është kusht me qëllim që njerëzit ta kuptojnë të vërtetën, ta ndjekin dhe ta mbrojnë atë. Sinceriteti është kushti të gjitha veprimeve në islam. Çdo gjë, ai njeri që thotë jam besimtar, çdo gjë do ta bëj me sinqeritet, me kuptimin që ta bëj për hir të krijuesit, për hir të Allahut të madhëruar, ta vepër. Në ajetin pra 21, falni, ai që thërret tek e vërteta dhe tek e drejta, nuk duhet u kërkoj shpërblim njerëzve, dhe as nuk duhet presi falënderime nga njerëzit. Në ajeti 21 pra të surës Jasijn thuhet, ndiqni ata që nuk kërkojnë për jush kurfash për blimi. Sepse profetët pra çdo vepër e bënin me sinqeritet të pastër për hir të Allahut të Madhëruar. Çështja e mos kërkimit të shpërblimit nga ana e profetit për thirrjen që kanë bërë përsëritet pra vetëm në surën Shuara 5 herë. Dhe këtë e gjem në ajetet 109, 127, 145, 164 dhe në ajetin 180. Mësimi i 9. Ai që fton njerëzit në ullëzim duhet jetë vetë i ullëzuar, duhet jetë i edukuar, duhet jetë i kulturuar. Imam Ali a.s. në një hadith shumë të më thanës,
ka thënë, kushdo që vendos veten e ti imam prijes për njerëzit, le të filloj me edukimin e vetës e ti, e më pas të edukoj të tjerët. Mësimi i 10, banorët e rrethinave kanë atë gatishmërinë. Jo vetëm të pranojnë të vërtetën më shumë se banorët e pasur të qendrës së qytetit, por ata besojnë sinqerisht në të vërtetën. Veç kësaj, banorët e rrethinave janë e kundërta e banorëve të qendrave të qyteteve, së cilët e kalojnë jetën në mirëqenie ekonomike, çka e bën të vështirë që ata të pranojnë thirrjen për të besuar në të vërtetën, sepse janë të kapur pas materiales dhe kanë harruar atë anën shpirtërore të tyre. Në ta pra që jetojnë shumitave, që jetojnë në qytetet të mëdhenë. Por ka dhe njerëz të mos harrojmë, pra se ka dhe të tillë që jetojnë në për qytete të cilët janë besimtarë të sinqertë dhe përpiqen ta mbrojnë të vërtetën, të drejtën dhe ta përhapin atë. Por në përgjithësi, banorët e rrethinave kanë atë gatishmërinë më të madhe që ta besojnë të vërtetën dhe ta përhapin. Mësimi 11 dhe i fundit, të dërguarit Allahut, profetët janë të ruajtur nga mëkatet, nga gjunahet, janë të udhëzuar në rrugën e drejtë, siç thot pra ajeti 21 në surën Jasijn, janë në rrugë të drejtë. Ata janë yje ndriçues e udhëzues për njerëzimin. Gjithashtu, në ajetet e Kur'anit theksohet edhe sinqeriteti, pra pastërtia e zemrës së profetëve. Ta kanë qenë pra zemër bardhë, zemër kanë patur zemrën e pastër, kanë qenë durimtar në misionin e tyre. Për këtë, ata janë model për të ndjekur, si thot ajeti 6 i surës Mumtahina, ku Allahu i Madhruar thot, Bismillahirrahmanirrahim, Laqad kana lakum fihim uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmil akhir. Vërtet, ata, për të fjalë pra Zotit Ibrahimit dhe profetët e tjerë, vërtet, ata janë shembull i mirë për ju e për këto që shpreson në Allahun dhe në ditën e fundit, pa, në ditën e ringjalljes. Është detyrë pa që ne pra të ndjekim porosit e profetëve, sepse porosit e tyre pra janë ilaç shërimi, po ashtu janë edhe pishtar ndriçimi, që na ulzojnë në rrugën e drejtë, në rrugën e Allahut, në rrugën e shpëtimit, insha Allah. E lusë Allahun e madhruar, që të na bëjë për atyre që janë të përkushtuar ndaj Kur'anit, që janë për atyre që të na bëjë për atyre që janë pra zbatues të Kur'anit në jetën e përditshme. Nuk ka shpëtim, vetëm të kapemi pas Kur'anit, të zbatojmë urdhat porosit e krijuesit të madhëruar. Allahu ju ruajt, ju begatoft, Allahu na ndriçoft jetën me dritën e Kur'anit. Assalamu alaikum, rahmatullahi wa barakatuhu, paqja, bekimet, mirësi dhe mëshira Allahut qofshin mbi ju.